Gjë, pra, zonja Kryemari, vetëm një sekond të lutem Bes. Se dua të them diçka, se po ndejtëm shumë gjatë duke dëgjuar zonjën Kryemari, por un kam vetëm një problem, do zonja Kryemari natyrisht është e lirë të thotë çdo qytetar i këtij vendi. Por është e ulët dhe kam dëgjuar disa herë, e kam mashu dhe në kurrizin tim. Është e ulët që sa herë juve ju del dikush përball, filloni dhe thoni që ky është vegëlqore, ky është ushtar, ti je i shitur, ti je i bler. Ose kush është ai që vendos etikën time se si duam të vishem? Duke dashur të na bësh dhe neve njësoj, pa dashje pranove që je e korruptuar. Kështu the, jam e korruptuar. Po jam e korruptuar si ka të votën e Tiranës. Tani, fol për veten tënde, mos fol se ke ardhur duke fol për mediat. Rime është me ato, bën qoka apo ka kushit për para. Jam e korruptuar se nuk e ngrita zëri. Janë goditje të ulta të gjitha. Janë goditje shumë të ulta, Monika. Të lutem, po ju nuk jeni mësuar me këtë goditje. U përgatitëm, për të ardhur këtu dhe për të thonë për ca gjëra që vlen. Njëri po bëj këtë, tjetri po bëj këtë, njëri leje pallati, njëri koncesion, njëri licencë, gjithë media. Nuk i njeh gjithë. Nuk i njeh gjithë. Ose me kafe të shtëpisë të gjithë. Mua me percenuar mos ose do të bësh pis të gjithë ose nuk i njeh të gjithë. Ose do të bësh pis të gjithë ose nuk i njeh të gjithë. Ja kjo. Jemi në një bord. Çfarë? Jemi në një bord. Po, jam. Jam. E di. Kush të vjen atë ku qeveria shqiptare? E di sa. Ja, ja, prit. Ta japu gjigje, se kam dëgjuar. Po le të bëj bilose tani. I kam dëgjuar 100 herë këto gjëra. Tani po. Ja po them. Jo më tepër se sa 50.000 lekë të reja në vit. Po. 10 ndihma ekonomike, 10 familje marrin ndihmën ekonomike. Polemë, se duke qenë se para për të mbajtur gjallë shoqërinë civile që mbysti ju. Kjo është e vërtetë. Shoqëria civile që drejtohet nga Endri Fuka, shoqëria civile ka raportin. Kush është kryetari i bordit? Kush është kryetari i bordit? Është një zonjë shumë e nderuar që është në krye bordi. Emri. Si e ka mos, tani në nerva sipër dhe... Po e ne, është... Thano. Thano, iku, ta them unë tani për njerë. Një zonjë shumë nderuar, që ka të rjetën, ka qënë dhe persekutuar, dhe ka të rjetën që meret vetëm me shoqërinë civile. Dhe e një shumë njërë se kushë. Me gjete e shumë zonjë kremajnë. Kozara Kati, se s'pon një dhe në nërë. Kozara Kati është kryetar e bordit. Kështu që të lutem shumë, me këto historira dhe palavra që hidhen tymra amikte, ishte dorë nga gjithë historirë. Kjo është, vetëm një pyetje, gabon.